Klodi, si një tifoz që i vogël me Realin e Madridit, spanjoll, dhe me një blok shënimesh kaq pa egzagerim, që shkruaja çdo ndeshje, po, s'ta kam sjellin. Jo, do të sjellësh. Me si e pasë farë kampionati. Shënoje ndeshjet? Po, në ca letra të vogla. Po, të pasi qenë kërës sportiv, në i farë mënyrë. Po, së shë rastësi. Do të doja Spanja, pa tjetër, po... Unë ndjek shumë futbollin dhe ju e dini se kemi qenë në stadium, po s'është vetëm ky element, u them Franca, Angli dhe fiton Anglia kampionatin. Ore do gjymë këtë natën. Po jo më se do jesh prap ti. Po më thotë se do të sesionesh. Po më thotë se do mendimin tim. Si ka mundsi më? Po kështu thon gjithë vetëm Sulxha ty s'le thot. Pse ke hallin më? Ke konflikt interesi me mua? Po lema, Spanja është kampione e Evropës. Me finale është me Hollandën. Po prandaj sa lajë. Edhe ndeshja del 2-1 për Spanjën. Po prandaj sa lajë do të Hollandën fikse. Po kjo është e vërtetë. Edhe golat i bë Pedri të dyja. Ja. Ke thënë mendimin më të saktë. Po si vran Pedri. Po s'është më Pedri. Dijim penaltit. Po tani po penaltit. Pa arbitër do. Vran Pedri, besoj. Jo arbitër sepse e ka. Ne sistemin var.